E qa ta miru falë një pëse në kujto në një. Po më shpua e fjallë pra që s'jam për sënë. Po mi e bandja ditës. Po atë bëra që më tani, që më qmënde, ma njësët ditën tërë sa bla. Ria pak duan s'kemi në, do menën me ju tani. Po qmënd, kush jo? Për jesi aku jam unë. Hai, i rande. Po i kore i. Tani, pëse në në bëndë me rrë? Po më shpot nga të mojo, va e në të rrëndin tine. Në shku kake i. Jo. Të lutë. O e në, nuk thasht të rishtë bësh mua bet, ha, qau. Se ja bëndë? Po i ka bush dhe ke puthur bollë. Të kam ti bollë që në ti. Të kam ti bollë që në ti. Ua, në nëzori sytë. Po të shkurë shkurë se jetë. Po smije pe, që të bëjë? Bingo! Mondi ka puth mondë në thringo. Ha, po. Po se bëra këshur, mondi ka bërë. Tanga, këshur, ta ka mondë së frime. Mje në mondi, me patinë, e shtri në mondë. Ja, këtu të dhe, mje në mondi, me patinë, e shtri në mondë në radim, e shtri në bërzakon. Ja, fyrë mondi, ami qari dhe një të zonë. Qari ami të zonë. Mondë ami qari. Zdisi të dhe, do, tu ke 16 vjeta të ikën të rurin, baba bjuk në kote. E që të kujohet me me jetë këtjelët. Po prandaj për thema. Në atë dali lali e shkuet. Një dhe bajt e ka shokun e të parashidur atje, baba bam. Ule me atë. Nuk e bërti ajo, ke dërë lërja që është ajo? Dërë vëtë bëllë. Brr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 r
bërë si çka ka bërë ka edhe aty edhe çka marrë lekë dhe mirë pas. Po ti se marr kokë lekë? Ha? S'ka marr kokë në lekë? Jo. Po pse? Po lekë tu kush? Ka marr valla çka lekë. Shikoj kur. Da, po një kanal YouTube. Me një produksion, këtu me përqindje, nuk merr shumën e lekëve. Me lekë pa e pyet. Me përqindje, për shembull. Ke marr? Ne kam marrë gjëra të vogla. Me sa përqindje ke një kontrat? Ose pas baba. Vërëm të kjo kënga gjendje alarmante, përse të kjo mundi monda jo. Sa një përqindje? E kam bërë kontrat me filmë shqipë. 26, 70, 30, 55. Ma ka arkiva, ke bledi. Dhe kam shokë të. Flet Blora këtu. Lora. Unë jam i regjistruar atje, çdo klip që bën. Ku je më nëse? Çe? Albio. Po. Po të vëmendje mënda ja. E bëra kështu. Aman se ata të pin gjakun, të pin këta produksionet. Po aman ti shkon 1 milion sa për çesh. Unë më e kam. Ti japin gjithë vogël. Shumë. Unë që e bëj komplet punën. E, bëj komplet punën e Smerazi Mega, valla. Çfarë bëj kështu? Nga 50 dollarë në muaj kompania, asa ti e shpërfshin. Jo. Nuk e di çfarë ka lënë mikrofoni ato. Shkruan një të me. Diva gjithë sa i pashun i pash. E imi as nuk kam bashkuar. Ja tu të erdhni soi kam bërë klub. Po ti hajde. Po fitimi aty. Ah, shkenga ja kam marrën unë. Ikë, ikë, ikë. Ikë.